Gostimarit i mungon fuqia punëtore. Munges ka thuajse në të gjitha profilet, por më shumë vërejnë disa profile specifike, pasi dhe ata punonjës që mund të gjenden nuk janë të kualifikuar. Kjo e dhënë del nga analiza e vitit kaluar që ka bërë Këshilli Lokal Ekonomik Social, i cili ka gati 10 vite që funksionon në qytetin e Gostivarit. Dashmir Osmani nga Departamenti për Zhvillim Ekonomik Lokal pranë komunës së Gostivarit, tha se për ta te kaluar këtë situatë, duhet angazhim nga të gjithë aktorët e shoqërisë. Këshilli Ekonomik Social Lokal në komunën e Gostivarit është trup këshilldhënës për pushtetin lokal, i cili mundëson, dhe më thënë, trajtimin e problematikave të ndryshme rreth punësimit të trimve, krimin e qendrave të karierës në atë kohë që u kryua në 4 shkollat e mesme komunale dhe në kuadër të kretë këtë një aktivitetëve, mund të temë një prej segmenteve që ma tepër është marki Këshilli Ekonomik Social, ka të bëjmë me të rritë sidomos, dhe në kuadër të kësaj janë organizuar disa tema, diskutime, panel, diskutime, forume, dhe janë përcaktuar domethënë aspektet strategjike të veprimit të këtij Këshilli Ekonomik Social Lokal. Janë bërë analiza domethënë të tregut të punës, në sajt së cilave domethënë janë marrë disa masa. Pushteti lokal domethënë mund të vendosim në theks në moment, ka të bëjë më tepër me aspektin e arsimit të mesëm dhe krijimin e arsimit dual që është në shkollën teknike. Ne kemi pas domethënë përfaqësues të shkollës teknike në disa prej këtyre panel diskutimeve ku kemi diskutuar dhe kemi përcaktuar domethënë prioritetet pse do të duhet në tregun e punës të parashifen domethënë në sajt kërkesave të tregut të punës të parashifen edhe ato aspektet praktike të nxënësve, të cilët do të mundet në tregun e punës në të ardhmen të përfshihen shumë më lehtë. Lulzim Aziri, drejtori ekzekutiv i Asociacionit për Iniciativa Demokratike, shoqata e cila koordinon punën e Këshillit Lokal Ekonomik Social në Gostivar, thekson se pushtetet lokale nuk tregojnë mirë kuptim për këto këshilla, edhe pse janë në dobi të tyre. Mirë kuptimi për punën e këtyre këshillave është shumë i vogël, qoftë nga pushteti lokal, qoftë nga ndërmarrjet, qoftë nga shoqëria përgjithësi, ndërsa rëndësia është tepër e madhe, sepse i parashohin proceset, i debatojnë problemet për zhvillim lokal në një komunë, si që është komuna e Gostivarit, e lidh pushtetin lokal me sektorin e biznesit dhe shoqërinë civile, dhe ky bashkëpunim kur arrihet, sigurisht edhe rezultatet janë më të mira. Këto komente u bën në takimin informativ që organizoi Këshilli Lokal Ekonomik Social i Gostivarit, ku të ftuar kishte mysafir nga këshillat e njëjtë nga qyteti Sveti Nikolës, Shtipit, Resnjës, Manastirit dhe Tetovës, e ku pjesëmarrës ishin edhe sektori i biznesit dhe i shoqërisë civile. Ndryshe, Adi Gostivari realizon këtë aktivitet në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Rinore Manastir, në kuadër të projektit Promovimi i Dialogut Social në Bashësi, me mbështetjen e Qendrës Ndërkombëtare Olof Palme nga Suedia.